shkruan Spartak Ngjela. Nëse një shoqëri apo një komb nuk ka cilësi të ritmit pozitiv të jetës, ai komb apo ajo shoqëri shkon drejt shpërbërjes. Dy janë popujt që kanë jetuar shumë shekuj rresht në mbjetesën e tyre, arber, shqiptarët dhe ebrejt. Por janë cilësit e ritmit pozitiv që ua kanë dhënë këtë mundësi gati të shenjtë shqiptarëve dhe ebrejve. Cilat janë cilësit e ritmit historik pozitiv të shqiptarëve? Ato janë: shqiptarët nuk kanë tradhuar asnjë të huaj i ardhur në Shqipëri, se e kanë trajtuar atë ose si mik që i kanë bërë të gjitha nderet, ose si pushtu të cilit i kanë vënë pushkën. Shqiptarët janë popull unik në botë, me tre fe të mëdha dhe me tolerancë fetare absolute. Shqiptarët, jo pakica ardhur në Shqipëri, Europën e kanë quajtur atdhe, madje psikologjikisht e kanë të pandarat dhe unë nga Europa. Shqiptarët, edhe kur kanë qenë 10 herë më të mëdhenj se kaq sa janë sot, nuk kanë bërë asnjë luftë pushtuese. Shqiptarët janë populli unik që edhe pse nuk janë lejuar të shkruajnë shqip deri në vitin 1912, nuk janë asimiluar në asnjë cep të globit ku janë duke jetuar. Shqiptarët kanë krijuar gjuhën shqipe me një aftësi magjike, e cila ka reflektuar në të gjitha gjuhët e popujve që janë përreth Shqipërisë si kufitar. Shqiptarët kanë nxjerr figura të rangut botror, si udhëheqës të mëdhenj në të gjitha eventet e mëdha historike që kanë ndodhur në qytetërimin perëndimor. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.